kemi filluar me pyetjet tona, sigurisht që pyetjet janë të shumta kur vjen puna e që përballë ke një gazetar të fushës edhe një gazetar të politikës i cili di me detaje se çfarë ndodh, ndoshta shumë më shumë se sa ajo që dim ne që jemi pak gazetarë. Ne gazetarët e studios dim sigurisht më pak se sa Everest e Deda, ju mëngjes, sepse është gazetar jo vetëm i fokusuar tek politika, por që e njeh nga afër politikën dhe e prek edhe në terren në përditshmen e tij. Mirëmëngjes dhe shumë faleminderit që këtu. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Pa gjumë Everest, kjo normale sepse listat deri në orën 12 të darkës duheshin dorëzuar e ju keni qenë vazhdimisht në terren, qoftë në Partinë Demokratike apo në selinë e Partisë Socialiste për të zbuluar të rejat më të fundit nga lista e kandidatëve. Thashë themet kanë qenë të shumta, sa dolën thashë themet të vërteta në orën 1 kur edhe përfundoi gjithë procesi. Tre gemrash është, për hirë të vërtetës, është një luftë emrash pasi janë dy parti të cilat kanë resurse dhe kur vjen tek burimet njerëzore janë me prurje mjaftë mëdha. Pa dyshim në të dy listat, qoftë për Partinë Demokratike, por edhe për Partinë Socialiste, nuk munguan risit, por edhe lajmet në vetvete. Për Partinë Socialiste, fakti që kryeministri Edi Rama vendos që figurat qendrore, apo ato figurat të cilët mund t'i cilësojmë si baza Partisë Socialiste, u vendosën në një pozicion jo të favorshëm në listat, si që ishte Pandeli Majko, Zoti Fatmir Gjafaj, Gramoz Ruqi po ashtu, kishte debat edhe të Ditmir Bushatit. Kur vjen puna tek vetë kryeministri Edi Rama, i ka një favor më të madhë për shkak të ndryshimeve në kodin zgjedhor, është kryeministër dhe besoj se kur diskutohet për marrjen e hersit, si që quhet 10.000 vota, ka më të lehtë se çdo figurë tjetër politike, pra për të thyer listën fituese. Për të sqaruar ndoshta për publikun, sepse ka qenë pak konfunduese fakti që kryetarët e partive, sikurse Kryemadhi apo Rama, kanë kandiduar në dy qarqe. Pra Rama ka kandiduar edhe në Durrës, edhe në Vlorë, përkatësisht shtetit dhe i nëntit, ndërsa Kryemadhi në tre qarqe, në Mosgaboj, në Fier, në Tiranë dhe në Elbasan. Dhe në Elbasan. Është ndryshime të kodit zgjedhor, janë ndryshime të kodit zgjedhor të pak muajve më përpara, ku jepet e drejtë kryetarit të partisë të kandidoj në 4 qarqe, pra në kodin e më parshëm e kishim që kryetari i partisë një individ mund të kandidoj në një qarq, por me ndryshimet e reja u pasi mundësi kjo për maksimalizimin e votës që kryetari i partisë të kandidoj në 4 qarqe. Unë pashë të besoj kemi të ftuar profesor Kastriot Islamin, a është ekspert më i mirë se unë në këtë fushë. Ja, do lidhemi me njerë, mirë gjithë. Dhe mund të shpjegoj më mirë duke qënë se është edhe hartusi kodit të vjetër dhe njohës shumë mirë kodit vjetër, por janë ndryshimet të cilat erdhe në momentet e fundit dhe në qo se kujtojmë ishë ndryshimet të cilat solën debat për faktin se një pjesë e madhe e tyre dhe po themi pjesa thelpsore e tyre që ndryshoj mënyrën e të votuarit dhe hapjen e pjesme të listas, quhet listë hapur, por në fakt nuk është listë hapur, pa konsensusin e opozitës më vonë, por edhe ndryshimi i koalicioneve, pra i formules dhe mënyrës se si partit kompozojnë koalicionën. E vërtet, do t'i themi mirë mëngjes apo jo, Arion? Mirë mëngjes, zoti Kastriot Islami. Mirë mëngjes. Ishit surpriz apo na izbuluan surprizën? Nda vjen mirë për këtë, po diskutonin pak performance si organizohen zgjedhjet edhe po diskutonim nëse juve mundeni të shpjegoni me detaje. Me qënë se kryetarit e partive, si kurse e pyeta dhe Everestin, Kryemadhi dhe Rama kandidojnë në 2 dhe në 3 qarqe, qëfar ndodh me votat që grumbullohen në këto qarqe? Pra, le të shpjegojmë do shta pak më konkretisht. Shiko, shqiptarve dhe votuzve duhet shpjeguar, do më thënë, qëfar mund të ketë prapa kërë listave, sepse shqiptarët, po të shikoni dhe sondajet, një nga cime të shdaj televizionit tuaj nga një kompani që une konsideroj serioze për fakti që ka bërë disa sondaje dhe sondajet janë përput bjo keqë në rezultatet. Dhe në këtë kuptim, bi 70% e shqiptarëve janë të revoltuar dhe janë me një mleft të madhë të votuar kundër këtyre listave. Madje një pjesë e tyre presin listë të shqiptojnë, sepse rreth nga 7-7%, 20% janë ende të këndohë. Pra, duhet shpjeguar jo kodja, nuk ju të fare kodja, ta do të votojnë aty, do shikojnë listën, do votojnë pro se kundër. Pra duhet të dinë qëfar hitesh fshirën prapa hartimit të këtyre listave në mënyrë që të votojnë pro se kundër.
Historia për t'i shpjeguar kodin është një histori e rëndësishme, por në një vënd si Franca, si Gjermania, si Anglia, etjere, ku njerëzit janë shumë rëpërënarë dhe qeverisja, si thushë, është një qonë në drejt një konkurimi realmi të forës politike, kurse ku dhe ne për t'jallë një qeverisja autoritare të vjetare, të korruptuar, të kriminuar e shumëra, dhe njerëzit binë me një mblev dhe revolt për të votuar kundër të keqes. Kështu që unë, nuk t'ja shpegoj, unë nuk është asit problem. Këta kodi i vjetër, letë temi se ju këshu i që unë i kodi i vjetër, kodi i ri nuk ka s'il asë gjëtë e. Ma e ka s'il gjëtë asë të këshia, edhe më të vjetër asë ta që ka pasë i vjetër. Konkretisht, votusit kërkonin zgjedhje me listat të hapura, ku atë ishin si të përcaktonin me votën e tyre si do të ishte kandidat për në parlamentin e arshëm. Kjo gjë nuk ka ndodhur, kryetarët janë munduar të sigurohen për veten e tyre duke u vendosur në deri në 4 qarqe, pra Rama vendosur në 2 qarqe, ku mendon se pavarësisht se ka për lojën, jo vetëm me veten e tij, po edhe me disa personazhe të tjerë të diskredituar, gjithë ata personazhe që janë në kufirin e limit të zonës së rrezikut, janë të gjithë personazhe të diskredituar që prati e shpret i vizën, por për veten e tij ai mendon se të qenë kryetari i partisë dhe duke qenë në strumbullari, do t'i marrë 10.000 vota për të kaluar se të përret realisht formula thotë ku merren vota të gjithë partisë, pjesëtohen për numrin e deputetëve që votojnë dhe del një vlerë mesatare. Vlera mesatare apo siç është rreth 10.000 shit, dhe nëse ti merr 10.000 i ti kalon atë që ke poshtë. Dhe ka shumë shanse që listë, po. Po ka shumë shanse ata që janë të parë, të dytë, të tretë deri tek po marrim rastin e Durrësit që është Rama i shtati apo të Vlorës, janë figura pak të njohura ose të panjohura. Dhe Rama ka shumë shanse që gjasat janë që të ngjitet në listë. Të hapin partisë Edi Ramës, sepse votimi është i tillë. Ti ke të drejtë të votosh ose vetëm partinë ose partinë të një kandidat. Po votove vetëm partinë, nuk i shkon vota kandidatit, po i votove partinë dhe dy kandidat, prapë i shkon vetëm partinë, po jo kandidatit. Pra ka vetëm një rast ku i shkon kandidatit, ku ti votove partinë dhe një kandidat. Rana, Rama, ku do si kërë qenë kërëtari partizit, emri njojtur, njerëzit do votojnë për partinë dhe për të dhe do më thënë e ka të sigur, mendonë se e ka të sigur të që do të marri 10.000 vota, kështu që praktikisht pavarësisht se është vendosur në fund të listës, gjasat nuk janë që ai të eliminohet, po të eliminohet i parafundit të listës ku ai bën pjesë. Edhe në qoftë se do marri prapë një më pak, marri zemë 7 në Durrës, do eliminohet i 6-ti dhe Rama do dali i 6-ti në pozicion. Që do të thotë ka pozicionin të sigurt, po. Për të tjerët, qarqet e tjera nuk e ka brarë shumë mendjen, janë figurat të diskredituar, një pjesë të cilët kam përshtypje një kanë kërkuar ati të largohen, duke i thënë që ne nuk skemi më dhe i kam bajtu të të thjesht për të shfrytzuar paratë. Cilat figura po mendoni? Gjithsa kohë. Cilat figura po mendoni? Dama ka një stil të tjilë, për paratë që keni bedu shfrytzuar prapë për Partinë Socialiste, dhe ata po zgjodhën që kam pak shanse, sepse njerëzit nuk do shkojnë të japin votën, vëtëm po qese nuk prande, unë doja të jasnjaroja, kryetarëve, mos i votoni gjithë ta që janë firë në listës, gjithë janë njerës të diskredituar, që ju i keni rrëpër, dhe që keni revolt në tyre, mos i disi ata, sepse ajo pjesë është për të mashtuar qytetarët, sepse ata kanë pak shanse që të zgjidhen, po duke marë vota, rrisin vota dhe partisë. Ndërkohë që në kryet listës janë njerëz pa njohur anonim, dhe kurse në mes, për të rënë në sy, pra as në mes, as janë të gjithë antarë të sektit. Janë antarë të sektit të Ramës, janë të gjithë ata që kanë ardhur nga bashkia, merrin të gjithë ministra, ex-ministra, ministri të ardhur këtu, janë të gjithë njerëz të sektit që Rama kërkon t'i ruaj duke vendosur në sanduiç midis pjesës së parë ku janë njerëz pa njohur që krijon joja imazhin se po bëjmë ndryshim, po rregullojmë pamjen e jashtme të pasatën e kësaj liste, në fund janë gjithë njerëz të diskredituar që edhe po të ishin në fillim të listës vetëm do zvotonin numrin e votave, këta po morën mirë, po s'ka problem, kurse në mes, për të mos rënë në sy janë të gjithë
pjesë e sektorit lindjes që ama i ka ruajtur me kujdes gjatë këtyre 8 vjetëve edhe më para madje i ka ruajtur në bashki. Juftojmë të vazhdoni qëndroni pjesë e bisedës në lidhje Skype nëse keni mundësi. Everest, cilat ishin surprizat e listave? Atë, si që thash, Partia Socialiste është kjo që po shpjegon të profesor Islami. Partia Socialiste dhe Kryeministri Edi Rama, në fakt, edhe pse në partitë në qeveri zakonisht ose në të shkuar, nuk kemi parë që të ketë debate, por fakti që Kryeministri Edi Rama, ato figurat të cilat u konsumuan, apo i konsumoj gjatë 8 viteve qeverisje, i vendosin atë që quhet si pragu i rrezikshëm. Pra, fatkesisht, edhe pse sot thuhet listë e hapur, duhet të diskutojmë për pragun, pasi është ajo që profesori e shpjegoi, kur në fakt nuk ka asnjë risi në listën e vjetër në dhe mënyrën se si kanë qënë listat e vjetra. Thjesht kryon një vorbul brënda partijës, pa e kryon një vorbul brënda votimit partijës, por në fakt e gjithë lista fitus është e paracaktuar. Nuk votohet realisht individi, nuk ndryshon asgjë, është e pa mundur, thuese që në një qark po të marë lejën, një individi vetëm të siguroj 10.000 vota që të përmbys listën, është e pa mundur, është thuese e pa mundur. Dhe kjo mund të ndodhë në një ose në dy qarqe, kryesisht me figura kryesore politike, si që mund tjetë vetë Kryeministri Edi Rama, pasi e përqendron votën e partis tek emri ti dhe përmbys listën, dhe pasta jep imazhin apo jep atë, po themi, besueshmërinë tek baza që unë jam i teti në Durrës dhe mund të marrë 8 mandate në Durrës. Kjo është e gjitha një loj që bëhet, por që nuk sjellë, përsa e përket demokratizimit partis apo dhe demokratizimit jetës politike, nuk sjellë asgjë tre. Sa i përket risive të listave, është ajo që thamë. Edhe Partia Demokratike ka ardhur me emra... Partia Demokratike ka ardhur me emra 3, por drejtuesit politik, ato që njihen si fibra kryesore politike, në fakt nuk ka një risi për faktin se i ka lënë të parë lista, nuk është se ka ndjek të, po themi, strategjin që kryesori tjetë i pesti, apo... ka bërë një jetë normale, po themi, të listës, duke lënë drejtuesin politik të parin, e më pas listën në vazhdimësi. Ka dy risi, duhet themunë, ose dy ndryshimet, pak të në një ledzoj në kaq pak ko, mes listës Partisë Socialiste dhe listës Partisë Demokratike. Zoti Basha, përveç personave politik, që të cilësohen si koordinator politik, ka tentuar që të sjell njerëz të cilët janë më shumë të lidhur me zonën dhe më teknik në vetvete. Pra, njerëz të cilët janë kryesisht që japin kontribut në zonën aty ku do kandidojnë. Ndërsa lista Rama më duket këtë tjetër, pas 8 viteve qeverisje krijon një ide, një listë fasad. Pse duhet të them fasad? Do të marr vetëm një shembull. Dhe do të marr shembullin e profesoreshës apo mjekës së nderuar në profesionin e saj Najada Qomo. Najada Qomo nuk ka asnjë fibër politike brenda Partisë Socialiste. Pra, është një njeri pa jetë politike. Dhe kushdo që e njeh Najadën, edhe qoftë si profesoresh, por edhe për kontributin publik, e njohin tek infektivi. Pra, fusha ku ajo shkëlqen, fusha ku ajo e nderon Shqipërinë dhe i jep emrin e vet, por edhe Shqipërinë dhe i jep maksimumin, është tek infektivi. Ka 30 e ca vite që është profesoresh dhe është mjekë tek infektivi. Dhe çfarë bën Rama, kryeministri, e merr vetëm për fasad, po themi për të ngjitur atë fotografi e cila është grisur në 8 vite qeverisje, dhe kush është problemi më i madh sot, është problemi shëndetësor. Ku janë koncesionet më problematike, janë në sistemin shëndetësor. Dhe pra tenton që të sjell për para zgjedhjeve një listë e cila është më shumë imazh se sa thelb. Për te i respektit të figurës publike dhe për te është pa diskutush me kontributin në sistemin shëndetësor të profesoresh Qomës. Por unë nuk mund flasë sot për Qomës si politikane, dhe a shfarë bënë e vend të parën e Tiranës. Ndërko që pra i merë një aset vyër fushës shëndetësis, në një ko mjaftë rrezikshme dhe një sfidë mjaftë rrezikshme për shëndetësinë, si që është pandemia, i heqë personin kyç të pandemisë dhe tje përdorë sot për fasad politike. Ndërsa tek lista Partisë Demokratike, të cilën e njohë pak më mirë për shkak se unë buloj Partinë Demokratike prej shumë vitash, shonje tendencë të Zotit Basha përveç figurave publike të cilët vinë qoftë edhe nga bota artit, por edhe profesor të ndërruar, tenton që të sjell njerëz që janë më të lidhur me zonën, tenton që të sjell njerëz të cilët nuk kanë një fibër politike, nuk kanë një fibër ose njohje publike, por që kanë një lloj lidhje me zonën dhe kanë një lloj lidhje natyrale me zonën.
Pra nuk merr një person nga Tirana që t'ia vesh Korçës ku nuk e njeh si zonë, por është ka tentuar që të krijoj një lidhje natyrale të emrave me zonat që ata do të përfaqësojnë dhe me zonat ku ata do të tentojnë të marrin votën e qytetarëve. Zot Islami, si qytetar, kisha një pyetje. Si duhet të votoj mirë? A priori për kë votoj? Si do të ishte vota e mos hedhur dëm ose vota e dhënë sakt? A priori se mund të jetë për Partinë Socialiste apo për Partinë Demokratike? Shiolani, para se të themi se çfarë duhet të bëjë një qytetar që edhe po t'ja them unë, edhe po t'ja thonë ju, ai qytetari Filip e ka ndarë mendjen, shumica, domethënë atyre e ka ndarë mendjen, domethënë 20% akoma se ka ndarë mendjen. Janë pavendosur, ne këtyre 20% po ishim në teren, fillonim të bindim se çfarë duhet bënin. Unë mendoj që ne duhet të sqarojmë se çfarë ka pas kryepistave. Faktën siç mendojmë ne, se mund edhe të mund ta kemi edhe ne kupim. Unë mendoj që në listën e Ramës gjëja kryesore që thon votuesve është qasja. Çfarë qasje ka përdorur Rama? Pra janë dy qasje, është qasja e Lulbashës dhe qasja e Tiranës. Qasja e Zotit Pasha është një qasje plastike, një qasje pa surpriza, një qasje standarde, një qasje që ndodhet në të gjithë vendet e Evropës, ndoshta jo perfekte si në vendet e Evropës. Unë bile të thoja për qasjen ose për listën e Bashës të ndërtuar mbi qasjen e tij, do të përmendja një shprehje të famshme të Churchillit që thotë çdo pop meriton qeverinë e tij, pra çdo votues, çdo parti meriton listën e saj në një farë mënyrë. Kurse për qasjen e Ramës është një qasje, do thoja unë, e listës është tinzare, është ileqare, është mashtrime, është pazar, është paradoksal. Pse? Qëndron thelbi që duhet ta dinë votuesit të paktën të lëkundurit. Pra ata që janë vendosur të votojnë në linjën, unë nuk në rregullat dhe në parimet e fushatës elektorale nuk bëhet, nuk harxhohet asnjë kohë, minutë kohë, asnjë energjie. Pra, jo, shiko si e ka ndërtuar Rama. Ka një anë Rama flet për suksese në qeverisje, suksese të mëdha, e cila në fakt për opozitën ka shtuar në çdo aspekt në këto 8 vite, dhe nga ana tjetër askush nuk vlerësohet dhe promovohet sipas kontribut apo dështime me qeverisje. Merreni që e parte e 17-s. Ka pasur disa ministra, u bë demonstrim i studentëve, vuri ca anonim, hoqi datë anonim dhe sot ti shikon vetëm ata që janë pjesë e sektit ruhen në mendjen e listës, të tjerët janë degëtuar, o andej, okay. Pra, çfarë ndodh? No, që ka një paradoks, qasje Ramës, është qasje hipiqare, pra kjo është mashtrimi i tret, pra në qofë se mashtrimin e parë ka përdur me premtimin, mashtrimin e dytë ta fajnë ma ka i rirmeta, mashtrimin e kësaj here të tret, a i po këlluon me listën. Do t'i thotë votus që unë kam bërë një turbulirë, që lustragjit e Tiranës dhe lustragjit quaj unë disa nga këta opinionistët e tjerë pranë Ramës, të cilët në rene parë të në botoni aleansë të qepsirave, tani mundohet të alustroj dhe të qurë që Rama është një mjeshtër, është një magjistar, i ka për qëllimisht, nuk bë. Si pas ju shkush janë ato figura që nuk kanë marë që farë merituan nga këto lista? Nuk mere me emra konkret, po mund ju a them dhe me emrat konkret. Me emrat konkret, do më thonë, dhe ju i keni të gjitha ta, po unë do thoja që qasja e Ramës është qasje hileqare, është qasje tindare, qasje për të mashtruar votuesit, një qasje pasat. Pra, po të shikosh emrat, janë po ata, janë shtuar disa emrat të parë, të panjojtë, që janë atë që thuhet deputeti që duhet. Normalisht, të gjithë vëndet e Europës, që ta dinë votuesit shqiptarë, që farë ndonë? Ti shko në një parti, do të merresh me politikë, është vendim personal, merresh me politikë, merresh me gazetari, është një vendimarje personale. Shko në merresh atje dhe e fillon punën nga poshtë. Qa do të nga poshtë? Një të ngjitë afishe, shtroket dremëderë, jeshë që kandidati, pra, dhe në varësi të punës që i bënd ti, ke një sistem karriere dhe ngjitë është lartë, atë lartë, bësh kandidat për antar këshilli bashkjak, bësh kandidat për deputet, bësh deputet, bësh ministre shtetërat. Pra kjo është hierarkia dhe procesi i karierës si pas parimeve të meritës në çdo vënd normal demokratik. Kurse Rama çfarë bën? E para njërë problemi në gjithë të historio është Rama, po të shikoni ju këtu dhe gjithë akrobacit që bëni për të ruajtur personajin e vetë, gjithë lufta përët është Rama së shrama, këtu nuk ka qërën si ka, është Mimiko Veli, është Pandeli Majko, është Musa Uqina, po shkëtë, këto të nga s'kanë pare rësi. Këtu e lojra të Ramës për të shqitu, do më thënë, një asat të ti për të mbrojtur vetën.
Dhe në këtë kuptim unë quaj paradoksale, këta duhet të kenë parasysh që e gjitha kjo gjë është bërë për të ruajtur figurën e Ramës, dhe Rama e ka bërë qëllimin vetë, e kontrollon të gjithën vetë, është një proces jo transparent, i fshehtë, një proces minutës fund, po të shikoni me vëmendje, është një proces kundër parimeve të karrierës dhe të meritës. Dhe çfarë ka prodhuar? Çfarë ka prodhuar? Ka prodhuar shumë sherrë në Partinë Socialiste, ju i pak. Ka mashtrime, marifete, largime, deklarime të forta së pak në ajsi të fsheta, spostime hitëqare, aprime klienteliste dhe servilësh, sherrë të hapa dhe sherrë të fsheta. Edhe do bia të to, në kuadrin e fasadës, edhe në kuadrin e fasadës ka marrë personaje që nuk ka lidhje me politikë, si që përmëndi dhe gazetari. Këtë personaje që nga pikpamja profesionale është vështirë të thuar, por në qoftë se i kuj tjetër në parti ka 12 vjetë që Rama i thot i e i vjetër duhet largohet sepse kaloj ku ajote, merë një figurë qëllimisht të vjetër dhe e vendosë. Merë dhe një mjeke që po prapë e vendosë. Këto janë vendosur për të ashtuar elektoratë. I duhet të përforcoj idenë që unë kam qenë suksesshëm në qeverisje kam qenu, në menaxhimin e situatës e pandemisë kam marrë në jadën, në menaxhimin e situatës së tërmetit kam marrë luljetën, pra unë ja ku e kam treshja, ja ku jam treshja e suksesit. Pra do t'i mush mendjen njerëzve me tre emra që unë kam qenë suksesshëm për të maskuar shtimet e tij në këto tre fusha, në fushën e qeverisjes, thot, jam unë kryeministri, pra, unë jam ai që i bëjt gjitha, unë jam mjeshtri, të dalin lusërgjit dhe thot, a e patë se sa, ky, Luli, nuk është aq hileqar, nuk është aq mas, nuk është aq... Një loj kamuflimi, thoni, po, e guptoj. Zoti Islami, me siguri, do të kemi mundësi edhe në vijim të kemi lidhjet të tjera direkte me ju, ju falenderojmë shumë që e solët këtë mendim për programin të. Inshallah, ju shkon mirë, tani unë bëthoja që votuesit duhet të kenë mendjen dhe të lexojnë me vëmendje dhe të dëgjojnë se çfarë duhet bëjnë, sepse këtë radhë pambarësisht se nuk është bërë ashtu siç pritnin ata, pra që vota të jetë totalisht në duart e tyre dhe ata me votën e tyre të zgjidhin deputetin që donin, megjithëse këtë mundësi e kanë pasur për të zgjedhur kryetarin e bashkisë që donin. Kryetari i bashkisë është më majoritar. Vetëm po, e përmbledhim. Ka pasur do të thotë, ka gati 8 vjet apo 12 vjet që e ka në dorë këtë gjë, po s'e ka bërë. Megjithatë, le të supozojmë se këtë radhë do ta bënte. Këtë radhë nuk e ka 100%, por e ka. Dhe do t'i ftoja të eliminojnë të gjitha ato figura të përfolura, ato figura të neveritshme që Rama i ka vendosur në zonën e Kufir. Të gjitha ata po shkojnë, do shkojnë të kërkojnë një kar aty. Duhet i eliminojnë, mos i japin asnjë votë. Pra votimi duhet të bëjnë, të votojnë për partinë, po jo për atë. Kjo është thirrja juaj, po. Përbotuar. Po jo për ata, sepse ata pikërisht kanë shumë shpresë që me figurën e tyre ose me paratë që kanë vënë do fitojnë 10.000 e një vota dhe do të kalojnë sipër duke eliminuar të tjerët. Në qoftë se duan i eliminojnë i kanë aty te Kufiri. Pra në qoftë se me vërtet janë të bindur që duhet i eliminojnë dhe do shkojnë për të votuar, për arsye që ata ekin vetë, unë nuk mund t'i them votoni ose mos votoni. Po, po. Por ata do të shkojnë dhe i kanë aty. Atje mund ata mund të votojnë për partinë e tyre të zemrës, në qoftë se nuk kanë mundësi. Dhe me shpresë të mbaj zemra deri në datën 25 prill. Por jo për individët e neveritshëm që ndodhen pikërisht në zonat dhe Rama i ka vënë qëllimisht aty një pjesë edhe për të eliminuar dhe të një pjesë të ndodhen në momentet e fundit. Po, vetëm e përmbyllim, lutem. Po, faleminderit, faleminderit. Kaq. Faleminderit shumë edhe juve për mesazhin që përcollët. Me siguri do të jemi përsërim programe dhe së bashku në lidhje të tjera. Kemi ardhur në fund të kësaj pjese. Everest ka patur edhe shumë personazhe edhe nga Partia Socialiste dhe nga Partia Demokratike që kanë qenë surpriza, edhe nga Partia Demokratike Flutra Açka u diskutua shumë, ka patur publicistë që kanë qenë pjese listave. Zotja Agron Gjekmarkaj në Lezhë ka disa emra të cilët siç e thash në fillim, pa hyrë tek emra konkret të cilët vinë nga fusha e artit, nga kryesisht njerëz të angazhuar janë në qarqet kryesore, pasi në ato qarqe ishte e mundur pra që lista të kompozoj në formë të tillë, por siç e thash dominon lidhja e personave e kandidatëve të cilët kanë një lidhje, po themi, biologjike natyrale me zonën. Për te pra më shumë se sa një list e cila kryon një imazh kombëtar, ndoshta fasadë, është një list e cila shtrihet me emra të cilët ka një lidhje naturale me zonën ku ata do të kandidojnë
dhe me zonën ku do të kërkojnë votën e qytetarëve. Dhe ne kështu bëm, diskutuam pak për listat e Partisë Socialiste dhe Demokratë gjithashtu, shpresoj që miqt që ishin duke na ndjekur në këtë moment të kenë marrë një sqarim më shumë ose disa informacione më shumë për t'i shoqëruar dhe për t'i drejtuar drejt edicionit të lajmeve apo jo. Është vërtet, që jemi në pjesën e tretë.